Presidenti i Partisë së Lirisë, Ilir Meta, mblodhi këtë të mërkurë Këshillin Drejtues Kombëtar, nga ku deklaroi se angazhimi kryesor i kësaj force politike është të kthejë reformën në drejtësi në shinat kushtetuese. Teksa hodhi akuza për kapjen e drejtësisë nga Edi Rama dhe vënja e saj në funksion të Partisë Socialiste, Meta deklaroi se ka ardhur koha që drejtësia të shërbejë qytetarëve. I lanë qytetet pa gjykata. Janë 115.000 dosje që nuk janë prekur me dorë. Prandaj qindra mira qytetarë nuk zgjidhin dot mira çështje që kanë me drejtësinë dhe rrëmbimi i pronave nuk gjykohet kurrë. Siç i rrëmbyn në Himar apo jo. Edhe prandaj ai kryebashkiaku i Himarës është atë kusht se mori mend Edi Ramës. Po kush fitoi nga Ramaforma? Fitoi pandyshkueshmëria e Ramës dhe Veliet. Për të mos dhënë llogari para drejtësisë, fitoi General Agaci, se angazhimi ynë është për ta rikthyer reformën në shinat kushtetuese të votës 100 me 140 vota. Ramaformën do hedhim lanë. Gjithë fjalës së tij, Meta akuzoi qeverinë për vjedhjen me tendra dhe konvencione për aferën e djegësave, si dhe për rritjen e varfërisë në vend. Ndërkohë, qeveria e Rilindjes ka shtuar barrën e borxhit mbi 2.1 herë për banor gjatë periudhës së saj të qeverisjes. Është rritur niveli papunësisë në veçanti tek të rinjtë. Tendër sekret mund të ketë për ndonjë pajisje të shërbimit inteligjent apo të Ministrisë Mbrojtjes. Këçi do të sekret? Vjedhe hapur, vjedhe kriminale, me tre fishën e kostos. 7 me vendime për 2 orë, duke dalë kundër, e zezan të bardhë, drejtori i prokurimeve. Do të heqim ndryshkun njëre për gjithmonë nga bashkia e 5D-ve dhe inceneratorit që nuk ekziston. Meta deklaroi se 5 prioritetet e Partisë së Lirisë do të cilën ndryshimin e kësaj panorame. 1. Ndalimin e shpopullimit të vendit, që prek çdo familje shqiptare. 2. Rritjen e pensioneve dhe të pagave. 3. Investimin në arsim dhe kapitalin njerëzor. 4. Bujësia, ushqimi dhe ulja e kostos së jetesës. Dhe 5. Shqipëria, fuqi eksportuese. Ne do ta çrrënjosim prisë 4 orë në administratën shtetërore. 500 lidhje nepotike. Ndërkohë, në mbledhjen e Këshillit Drejtues Kombëtar u bë edhe votbesimi i kryesisë së Partisë së Lirisë. Sipas Metës, me riorganizimin e kësaj force politike do të marrë fund nepotizmi, jo vetëm në parti, por edhe në administratë.